Jemi rikthyer në studio, në një lidhje Skype jemi me Jolën. Jola, paka shumë e dëgjove insertin, edhe pse je në brëndësi sigurisht kësaj gjëje. Tani, kur i shohim kështu, nuk është se kemi një dëshirë të madhe që ti konsumojmë, për hir të së vërtetës. Po, çfarë ndodh, sa të sigurta janë këto risi, nëse do t'i quaj atë tilla? Tani, si fillim kemi njëherë vetëm atë anën pozitive të cila në shfaqet, sepse gjithmonë në është treguar anën pozitive që nuk ndotë të ambienti, normalisht asnjëja proteinike mund të meret, kemi një konsumë të ullët dhe akoma nuk e kemi edhe atë pjesën tjetër se çfarë mund të shkaktojë në shëndet. Normalisht për këtë duhen vite për të parë më eksaktësisht se cila do të jenë pasojat. Kështu që mendimi im është edhe të paktën shumë studiues e kanë që akoma nuk i kemi kohën e caktuar për të vërtetuar nëse janë të sigurt ose jo. Megjithëse patjetër nga Bashkimi Evropian që është miratuar edhe është në rregull, por na duhet disa vite të tëra për të parë pasojat, sepse e dim që në shëndet nuk është që pasojat do të shfaqen me njëherë.